I trembur nga rezultati surprizë që po i vjen nga Shkodra dhe i gjendur nën presion nga kundërshtarët brenda Partisë Demokratike, shoku Ramiz Çobaj i ka shtuar dozat e shpifjeve ndaj kandidatës fituese të Bashkisë Shkodër, Keti Bashdari. Një personazh pa minimumin e integritetit qytetar dhe moral, si shoku Ramiz, nuk ka si tjetë i besueshëm në Shkodër. Ne i kujtojmë antarësisë Partisë Demokratike Shkodër dhe elektoratit që e mbështet këtë parti, se Ramiz Çoba është angazhuar në këtë fushatë elektorale vetëm e vetëm për interesin e tij personal që të mund të shënoj emrin në listën e sigurt të kandidatëve për deputet të kësaj partie në zgjedhjet parlamentare të vitit 2017. Jo vetëm antarësia e Partisë Demokratike, por e gjithë Shkodra e një shokun Ramiz, i cili nuk gëzon as respektin dhe as konsideratën e vetë demokratëve, duke marë parasysh funksionet e ti dhe detyrat e para viteve 90 si pjesë e strukturave të sigurimit të shtetit. Kontributi i shokut Ramiz Çobaj njihet mirë në këto struktura, siç njihen mirë edhe dëmet e ti ndaj qytetarve, të cilet sot përbëjnë një pjesë të përndjekurve politik, fakt ky që e konfirmojnë qytetarë të shumë, siç ishte edhe rasti dy ditëve më parë në Kiras. Unë e kam diçka në zemër që kreacionët nuk e din. Kush e drejton Partinë Demokratike? Është një Ramiz Çoba, i cili do ishtem, ku e në komunizmit i ka vu tela, ja pranga, dhe ka thy durt, duke ja lill, dhe a i në bandë të propagandë që unë jam demokratët.